Tani është koha të lidhemi me prekazin. Nëse kemi Gjevatin gati, përshëndetje Gjevat. Përshëndetje. Po uroj që t'jeni mirë së pari me shëndet dhe falenderoj shumë që sot jeni zgjuar kaq herët ekskluzivisht për këtë intervistë të cilën do të flasim, sigurisht do të bëjmë një përmbledhje të këtyre 3 ditëve të luftës lavdishme të familjes Jashari, por do doja të merja së pari një opinion tuaj nga ana personale. Ju ka kohë të gjatë që jeni ciceron në kompleksi memorial Ademi Jashari dhe ju bie që historinë e tyre ta përsëritni ndoshta më shumë se 10 apo 20 herë brenda ditës. Si ndiheni sa herë përsëritni këtë histori, sepse është një histori e cila paktën për mua sa herë që shkoj atje më rën qesh dhe kam çdo herë më shumë emocione kur e dëgjoj rrëfimin tuaj që e bëni për këtë luftë të familjes Jashari. Në rrëz, po, i përshëndetje e veçantë për shtafin dhe gjithë shikuzit televizionit juaj, pa ashtu gjithë shqiptarëve, që e falë këtyre dhe në si staf dhe si qenë, ja kemi dalë që ndjetojnë për një kohë të gjatë, po të punosh për një sakrificë, për një gjakës që është derë dhe sot të avancën një liri, një pamarsi e gjithë shqiptarëve, me të vërtetë është një sakrificë, po është edhe një privilegjë, dhe është një respekt që tu ka besu për punën të që e bënë. Prekazi është një vend i cili e dirë dhe gjakë dhe mbollë lirinë. Palë familjës Jashari, ne kemi sot këto privilegje dhe këtë shtetë dhe këtë pavarësi dhe këtë liritë Kosovës. Nuk e thëmë vetëm unë, po me qenë se e potencuat edhe ju, unë kam një kohë gjatë që punoj këtu, është viti 21 edhe mund thëmë lirisht 13 milion e gjysë vizitorë që e kanë vizitu të rime tash, i krishtë e kanë këtë thonje, sepse do shta ja me pak që mund t'i bëtë këtë rrënë dhe kësaj familje, është një vizit për ndëru dhe për të respektu gjakun e familjes edhe të lagjës Jashari, që e dhanë pa kompromis për të vetë me në qëllim lirinë e Kosovës. Sigurisht dhe këtë ne me krenarie kujtojmë çdo vit, andaj edhe sot do të doja nga ju që do shta të mos ju marim shumë ko, por të nabësh një përmledhje të 3 ditëve, të 5, 6 dhe 7 marësit të vitit 1998, të sulmit që u bë familjes Jashari një atë kohë nga forcat paramilitare sërbe, nga policia dhe ushtria sërbe. Muna këthesh edhe njëherë në kujtesa të rëfimin tuaj që e bëni në mënyrë tjerë zakonshme, sëherë që vim në prekas. Falënderi shumë për respektin dhe për komplimentin. 5, 6 dhe 7 marsi është 3 data kur familja Ademi Jashari dhe Lajza Jashari ranë për mëzdhekur kur. Po në realitet, familja Jashari, Ademi Jashari, ishin luftë që nga vitin 91. Ishin luftë 7 vjetë me regjimin sërb, sepse prej vitit 91, kur bëhet edhe sulmi parë në familjen Jashari, dhe në ramen përfundimtare, familja Jashari ishte në luftë me regjimin sërb, sa luft fizike ashtë edhe psikologike, sepse 7 vjetë ata kishin mollë që të pakte një dit apo një natë që mollën të mamë që është duhet në familje. Kudo që ishin levizit e tyre, në shkollë, në rrugë, qytet, ishin përndjekun nga regjimi sërb. Edhe kjo bënd që familja Jashari dërgon nga një djallë se cili vla në Gjermoni me pretekst se qëfar do që të ndodhë të pakte në që mbesin nga një trashegimtar. Edhe kjo dërkje të sukseshme se sëd, komandantit Ademit edhe vlajt i Hamzës kanë pasur fatin gjymbesin e jetë vetëm ata djemë që të kishtë në Gjermoni. Qa të thotë se kje që ndodhë këtu nuk ka qenë rasisht, ka qenë e pregaditur edhe me ku. Kurse 5, 6 dhe 7 mars i vitit 91, jenë data që familjen Jashari, Ademi Jashari dhe kitë ven e futën histori për mëzdhekur kur. Familja Jashari duke pasur për asyush sulmin e parë në vitit 91, sulmin e dytë në basë 7 vjetë me 22 janar vitit 98, ishin vetëdishëm për një sulm të tretë, po jo këtyre për masa, sepse kje që ndodhë këtu ishte një shmenduri e forca e sërbe. E thëmë të duke pasur për asysh një ushtri të tërë të ishë Jugoslavis, djetë forca atyre si në armatim, si në ushtri, po edhe pse kjo forcë ishte aqe madhe nga regjimi sërbë, bënd aqe vogër të ndjetë ndaj këti veni dhe ndaj kësoj familje, sepse ju deshen 3 dit, pra 5, 6 dhe 7 marsi, që ma në fund, dritet familja edhe Ademi Jashari, po ramja e tyre, sot u bo simbol realitet edhe i luftes, edhe të dilirisë dhe i paces. 5, 6 dhe 7 marës i vitit 98, e gjon rëdrenisën të rëthuar
dikon me 15.000 forca serbe, me armatimin më modern që ka pas policia dhe ushtria serbe. Duke rrezikuar pra gjithë zonën, ku qëllimi i tyre kryesor ishte që mos lejohen njerëz të hynë dhe dalin për ndihmë. Kurse vetë lagja e Shari rrethohet dikon me 4-5.000 forca serbe, me 3 rrath, ku rrathi i fundit supozohet se ka qenë rezervista, ku në mesin e tyre ka pasur edhe paramilitar rus. Luftimet kanë filluar dikon ka ora 5, në realitet ka ora 6 e gjysë e mëngjesit, edhe pse regjimi serb e thet se këto gjaja ju ka kërku që të paktën gratë dhe fëmin me tërhjek, edhe pse ata e kanë ditur se lagja ka qenë e banume, edhe pse ata e kanë ditur se lufta ka qenë shumë e pa barabar, dhe krejt ta njerëz jetën e tyre bënin familje tyre, dhe aja që kërkonin këta njerëz, ishte liria se ne kishin do thot pjesa dërmuese popullit. Vot vetëm në qëllim që ata e kishin lirinë e Kosovës. Po edhe pse e dinin forcat serbe, nuk ju dhan leje, nuk ju kërkuan që të paktën grat apo fëmijë me tërhjek prej tushit. Dhe pra luftimet kryesisht vinin nga qendra fabrika municionit që ka një gjatësi diku në afër 200-300 metra via ajrore, ku nga ato kanë filluar gjujtjet edhe granatimet, po ka qenë rrethuar e gjithë silagje. Lagja ka qenë rrethuar nga gjitha drejtimet, pra është granatuar nga gjitha anët, po qëllimi kryesor dhe ndoshta epiqendra kryesore e këtyre luftimeve ka qenë familja e Ademjeshorit. Ku siç e thash, me është menduar se me vrasjen e Ademjeshorit do të shuhen në lëvizjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Po kjo rëmje e bëri edhe ushtrinë më të fortë, ku gjithë shqiptarët duke u bashkuar rreth ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe në fund ndihmën nga LAT dhe nga Amerika, sot duke u falendëruar edhe gjakut familjes Jashori, e gëzojmë këtë liri. Gjatë periudës 5 zorës dhe 7 kuarës në familjen e Shari, nga 30 antarë që kishtë të gjithësejt familja, prezent ishin 22 antarë. Dhe nga kjo grup, ja dalin më shpëtuë vetëm 2, bashkimi djallë i Rifatit, i cilin atë kohë ishte në moshën 21 vjeqare, i cilin pas shumë orëve luft me 9 veta duku mundu me qajnë rejtin, mesin e tyre edhe bashkimi, po fatë bashkësisht 4 prej tyre kanë pas fatin të vriten, kurse pjesa tjetër mes në tyre edhe bashkimin, 5 të tjerë do të thëtë kanë pas fatin me shpëtuar. Antari 2 që ka pas fatin të mbjeton prej luftë është Besarta, vajzë e Hamzës, e cila në atëkoj ka pasur vetëm 11 vjetë. Po familja e Shari duku bazu në 2 sulmet e para mateta, ona tjetër edhe siguria kanë qenë të vendosën një podrum, ku ka qenë edhe ona e sigurisë ndoshta me amadhe, ku dikon në trasia betonit arrinë dheri 20-30 cm. Duke pasur parasysh vazhdimsinë e luftimeve, kryesisht nga që vinin nga fabrika municionit që ishte edhe shtëpia përballë, edhe duke pasur parasysh një rezistencë janë jashtëzakonisht madhe në familjet dhe në lagjin e Shari, forcat serbe tërhiqen me anë të komsorisë, edhe atëherë fillojnë granatimet të rënda. Dhe një prell që vjen nga ana e mbrapme, aja ka qenë prella fatale për pjesën më të madhe të familjes. Besarta është i vetmi antar i cili ka pas fatin të mbjeton, të shef dhe të përjeton krejt këtë mërë që ndodhe në familjen e Shari. Edhe si familje, se qoftë gra, vajza, djem, të gjithë se të kemi qenë të rështu më rëzat e mjeshore, sepse qëllimi tyre ishte në rrath parë, mos më rrath gjatë nduar sërbe, duke pasur parasysh masakrën që vjen në qërez dhe një këshan 50 me përpara se të ndodhe lufta në prekaz, pashtu lufta që është bo këtu, qëllim kryesor ka pas që ketë ma shumë jehohën në botë, sepse aja që ndodhë në prekaz, edhe në familjen Jashari, është një rast unikat në botë, ku e gjithë familja sakrifikohet për vetëm në qëllim dirinë e Kosovës. Edhe pse kishin mundësin, sepse e thamë periud të legalitetit, familja kalon nga një djallë në Gjermoni, dhe këta kishin mundësin, jo të rëpo të 30-tit të rëhiqen, po familja vendosin mos të rëhiqen, për arsye, sepse nuk kemi ku të shkojmë për të vendit tonë. Pasi ndodhë sulmi dytë me 22 janar vitit 98, ka pasur shumë njerë që këtë qoftë jetës politike, edhe jetës fshatare, qytetare, edhe shumë njerës e mesje shokë që kanë qenë tafër me familje, ju kanë bo lutje dhe kërkesa që të pakten gratë fëmin të tërhjekun për i kushit. Këtë kërkesja kërkojnë edhe Shabani si kry familjarë, o Shabani e thetë, unë e kam provu, thetë, po provon edhe ju, unë thetë nuk kam mundur t'i largoj. Ka pasur shumë prej tyre që kanë shku tek gratë, tek fëmija, edhe kanë bo lutje edhe në mundu që të paktin gratë fëmija më tërhjek, po vetë gratë fëmija deklaruar. Kur të nga vritin burat, nga vritin djemë të atërë, shka nga vini jetë atë jetur. Edhe të gjithë bashku, më pra si që thash, kanë ra kra për kra familjes edhe Ademjeshorit, u se cili e jep atë kontributin e vetë, dykush mbartin e municionit,
duke është mbushin e tyre e shumë të tjerë duke liftu krah për krah. Pra e thamë Besarta është i vetëm antar i familjes e cili ka pas fatin të mbijeton i gjatë, po fillimisht Besarta ka qenë strehume në vomën ku ishin 14 antarë. Dhe pas i bie goditja e ronë nga ona mbrapme, Besarta ja del shpëton duke kalu në kuzhinë dhe duke futër në në mojë dhe duke kalu krejtat për jo luftes, pa hangër, pa pi, po thuja me vetijet kumë. Aja thëtë kohen sa kam qëndru në mojë, do të ndjejtë të obligim atë pjesin gravë dhe fmi, të se kërkonin uj me pije. Shumë hercët edhe kumë provutja u dërgojë, se po ishte e pamundur, sepse luftime, granatime, e gjujtje vinin nga gjitha drejtimet, dhe ishte e pamundur se ngritja në kanë. Pas rasës familjes edhe të komandotit Ademit, pas i hynë forcat serbe, fillimisht të Besarta për janë afru objektit, i kanë hudhë dhe dy bomba dore, për shkak sigurie, edhe pas andej kanë hy duke i livizër antarët e familjes. Mesin e tyre, Besartën e gjojnë gjallë në magje, ku e marën për dorës, dhe të gjithë antarët e vrarën familjes, ata i shoqërojnë me Besartën për dorë. Qëllimi ka qenë radhë partë të dijet a zhratë dhe mjeshtë dhe po jo, ku Besarta të regonë dhe me dalë nga porta kryesore, ku fomën e partë që kam taku se të ka qenë komandantja Adit. Më kanë afru dhe më kanë pyt kush është, se të kam thanë është Daja. Po si e ka emre, se të nuk e di kejtë familja Daja kemi thirë, edhe nuk e ka tërgu sa Adimi ka qenë i vronë. Pasandej kanë shoqëru ku fomat e familjes, ku qëllimi tjetër ka qenë shkatru dhe tonë psikologjike e Besartës, sepse kjo që i përjeton Besarta ishte rënë për njëtë më shumë se një fmi, sepse ishte Besarta aja cila i pa 20 antarët familjes, në mesin e tyre aja kishte 5 motra, 2 vlezër edhe 2 prend të vrarë. Po thëtë Besarta, kur më kam tërhjek nga shpija dhe më kam dërgu në fabrikë në licionit, Blerina motra e saj, e cila në atëko ishte 7 vjeqare, thëtë më kam vetur e gjallë. Edhe ju kumë lutër se që ta marin, ta dërgojnë tek mjeku, po thëtë edhe pse më kam tërtu, nuk e kanë marë. Besarta, fillimisht merë dhe dërgojnë në bazën ushtarake në fabrikë në licionit, ku më bazë dhe matretuhet ana psikologjike e saj. Po fati Besartës ishte aja pjesa me gradhe në fmi, që patën fatën të mbjetojnë nga lufta dhe forcat serbe i marrin si pas luftës për të mbajtur për një kohë në fabrikë municion. Dhe dikon ka orët e mbrëmjes, pasi merret vendim, lirohet grupi, bashkë me grup lirohet dhe Besarta. Pasanej Besarta transferohet në familjen e Bedgashit, një qytetarit nga Skënderaj, dhe para ato 4 ditë sa Besarta ka qëndru në familje, ka qëndru me trupe dhe me rrobat për gjakra, për me dëshmu atë që ndodhë në familje edhe në lagjën e Jashari. Qëllimi ishte, sepse forcat serbe këtu e blokojnë lagjën, nuk i lanë hapsirë media u të huja, sepse qëllimi ishte mos me pa ona botërore atë që ndodhë në familje edhe në lagjën e Jashari. Po Besarta fatëvarsisht mire ka morë vetën, ka kry fakultetin ekonomik, është martu, ka 2 fëmijë, vazhdo një jetën, po është aja cila e ka pa dhe përjeton krejtë këtë lagjën. E tha më dhe maherët, Besarta të thetë, e gjithë familja kemi qenë të rështu më rëfadrimit. Kje dëshmuët edhe gjatë periodës të luftës, ku e para edhe gjatë ditës të partë, gjatë periodës 5-7 mars, e para e që vritën nga familja Jashari ka qenë Adilja, gruja Ademi Jasharit, e cila tek pju barë të fishek, dhe konkretisht aja kishë një qanë dorë me fishek duke e dërgu komandonë të Ademi. Gjevat, unë falenderoj përzemërsisht për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këto informacione, për këtë histori që ndave me neve, po besoj që të flitet për familjen Jashari nuk është mjaftuesh me kur, por gjithsesi, kjo ishte po besoj një rezume e gjitha tyre ditëve të lavdishme të luftës e familjes Jashari për lirinë e vendit. Sigurisht sot do të keni edhe vizitorë të shumë, do të keni mediat shumë të për cilë do të rëfeni këtë histori, por gjithsesi unë falenderoj edhe njëherë shumë, nëse ke diçka për me shtu në fund kësaj bisede. Unë ju falenderoj për mundin që keni marë për orë të mëngjesit, që të kyqem nga kompleksi për kujtimora dhe Jashari. Besoj se si ju edhe për mua edhe për gjithë shqiptarët është një privilegj dhe është një sakrificë e cila mburën jo vetëm shqiptar, por gjithë ata popujt që vinë për nderu, sepse është një rast unikat në botë ku e gjithë familja sakrifikosi, si thamë më herët, për vetëm qëllim lirinë e Kosovës. Faleminderit shumë dhe miru takofshim, po besoj që këtyre ditëve mund të shihemi edhe në prekaz.